Të në gjatjeta dhe mirë së erdhet në mësimin e radhës të kursit elektronik hyret në rjetet komiterike. Për informatën tuaj, jam Bekim Dauti dhe para jush po e silë mësimin në modelet OSI or, ose OSI dhe TCP IP. Para se të fillojmë dhe shpalosim për e këti mësimit, është shumë rëndësishme të njifëm fillimisht me uh, modelin OSI si dhe TCP IP. Janë këtu dy modele të cilat tashmë përshkruajnë aktivitetin në nivele, pra në shtresa, se që fa ndodhë realisht që nga komiteri e deri të ndërfasi internetit, pra i rjetit komiterik dhe pastaj të kalon në pjesën e komiterit i cili pranon sinjalin apo të dhenën dhe tutje nga pjesa e ndërfasi të rjetit komiterik e deri të kë programe aplikativ në rastin konkret të marim për shemën një shfletuës. E cim tutja dhe shikojmë atëhere, edhe njëherë të rikujtojmë se qëfar është realisht modeli OSI, apo ndryshe Open System Interconnect në raport me TCP IP që kryesisht përbët nga dy protokollet e famshëm të uh, protokollet e internetit Transmission Control Protocol edhe Internet Protocol. Në qovë se shikojmë e vëmendje, atëre me njëherë në bëjë në syse për derë sa osi ka gjithset 7 shtresa, në anën tjetër, TCP IP ka vetëm 4 shtresa. Pra, më tonë të jetë më i thjeshtë. Uh, të shikojmë atëre në detaje se qëfar në aspegon osi dhe qëfar në aspegon TCP IP. Filimisht, për të mbajt më let në mend shtresat e osit, duke filluar nga application presentation, session, transport, network, data link, e deri tek physical, është mirë që të kemi në konsiderat këtë shpreje. Pra, duke marrë shkronjat e para, atëherë kemi shprejen. All people seem to need data processing. Pra, all people seem to need data processing. Në anën e kunder, opo, ose nga poshtë lartë, do të ishte, please do not throw sausage pizza away. Pa marësisht, nëse praktikoni shumë, me shprejet apo pa shprejet që sa po i përmendëm, ju gjithë se si që do t'i mësoni i shtresat e osit dhe nuk, da, du, do, nuk do t'a keni problem që ti memoroni ato. Rëzdojmë në kranë e djatë, shikojmë, kemi application, transport, network edhe physical. Vërem se tashme physical në TCP IP mbulon të dy shtresat physical dhe data link të osit. Network është ekuivalent dhe transport po ashtu mbulon të shtresat session dhe transport të osit në një të vetë me transport të TCP IP-s, si dhe application mbulon do më thonë dy shtresat application dhe presentation të osit në vetëm një siç është application. Më tërë shërët pytja nëse neve përdorim TCP IP-në për të komunikuar me të gjithë komiterët në internet. atëherë për qëfar në shërben OSI? OSI është model 7 shtresor i themeluar nga ISO. Organizata, ndërkomtare për standale, International Standard Organization. Arsyeja pse është themeluar osi është siç e thash dhe më parë sepse jep përshkrim më të detajizuar të secilit si nivel kur kemi të bëjmë me komunikimin e dhënave nga një komitet te një komitet tjetër. Atëherë shkurtimisht të jap një herë një ide në këtë pjesë, pra në këtë figurë se çfarë realisht ndodh nëpër stresat e osit, për të procedur të utje dhe për dënë një lusim shumë të thjesht dhe konkret në që ta kuptojmë se qëfa realisht ndodh ka gjatë procesit të komunikimit të dy komiterve në internet. Imaginojni se ndodheni para komiterit, si që ndodhem dhe tash më unë në këtu, ose ju dhe risa po shikoni, ose po e dëgjoni një kosisht këtë prezentim. Atëhere, ju jeni para komiterit dhe tash më keni njës një aplikacion le të jetë aplikacioni shfletuesi përmes të cilit ju po e çasni tashmë këtë kurs elektronik. Tashmë në këtë aplikacion juve keni hapur marrën këtu, keni hapur një portal i cili ofron postën elektronike. Vim atëre dhe në situatën kur neve tashmë këtë postë elektronike, e kemi shkruajtur, pra e kemi uh, përpiluar tekstin në uh, postën elektronike dhe kemi klikuar butonin send. Në momentin që kemi klikuar butonin send, atëherë realisht ne kemi formësuar tashmë një të dhënë. Pra, e dhëna jonë është teksti i postës elektronike. Zotën edhe kjo është presentation, pra na paraqet, na formson, na prezanton tashmë këtë të dhënë. Në momentin që vim të ekstresa session, atëhere kompiteri jonë përpiqet të vendosë sesionin e komunikimit me kompiterin tjetër me cilin dëshën që ta për këtë post elektronike. Në fakt nuk është kompiteri jonë, po është router ose ruteri apo rrugëzuesi në rjetin tonë i cili ka një IP adres publike, pra flet me kompiterit të tjerë në internet, Dhe tashmë duke edit IP adresën private të komiterit tim në rjetin që ndodhet a i, përpi që të kërkon tashmë IP adresën destinacion të postës elektronike për të arritur dhe rrit a i, në këtë ras do të hasë një ruter tjetër, dhe do t'i lajmëron atina dhe të thotë se tashmë do duhet të vendosim një sesion të komunikimit në mënyrë që të përqelon të dhënat e mija. Kur të jetë vendosur sesioni, atëherë neve kalojmë tashmë në nivellin e transportit. Kjo a dhena jon tashme sopëtëzohet në datagram. Pra, në datagram neve komunikojmë tashme për mes TCP pra TCP dhe UDP. Transmission Control Protocol User Data Protocol Pra, jënë këtë dy protokolle, njëri është i besushëm, ja zakon është i besushëm, dhe tjetëri nuk është i besushëm, mund të emi është i qëndrushëm. Posa të filon transporti i kësaj të dhane tonë, cila tash më ka marë në emërtimin ose formatin e datagramës, atërë neve kalojmë të utje në network, pra aty ku komunikojmë me IP-a, pra vjene shpreje kjo zotëri këtu, internet protocol, dhe rrjedhimisht datagrama është e papranueshme për këtë nivel të stresës, dhe këtu neve tashmë komunikojmë me pakete. Sepse kemi internet protocol. A uh, protokolli i internetit është një protokoll jashtëzakonisht i shpejt, por nuk është uh, i qëndrueshëm dhe nuk është i besueshëm. Tek uh, UDP kur tham pak më parë, kjo është best effort, përpjekja më e mirë. E cim tutje, dhe kalujem në shtresën data link, të data link neve atër kemi komunikimi në frame. Pra, si që po mundi të ta shqipni, tash vetëm po i afrojmë botës se elektrikës, pra të sinjaleve, ndaj këtu jemi të frame, dhe zakonisht të frame, tash neve do më thonë funksionojmë në nivelin e media, access, control ose mac adresave. Përderisa IP adresa është një element logjik, MAC adresa është një element fizik, cila mështë, e cila tashmë është, si them, e shtypur apo e vendosur që në fazën e prodhimit te ati ndërfaqësit të rrjetit kompjuterik ose kartelës së rrjetit, siç është shumë ndryshe në jargonin e famshëm. në fund fare kemi të bëjmë me stresën physical ku kryesisht na hyn në loj bitet. Pra, kemi zerot edhe njëshet. Shpesh kemi mujtë të vrejmë, kur një në një dritë mbrapa në kartelën e rjetit, apo në pajisën e rjetit, atër e shikojmë se kur ajo tash pulson më, më fort, vrejmë si kur po gjenerohet një trafik. Këtë e zate ato sinjale e këtike të cilat tash më, në më thonë, qarkullojnë nga një pajisit të këpajisa tjetër, qoftë komiterike, qoftë e rjetit. Pra, është, kjo është një ky është një përshkrim i përgjithshëm, themi ashtu, se çfarë realisht ndodh në secilin shtresë të modelit OSI. Po thuaj se është e njëjta, vetëm se është akoma më e thjeshtuar tek niveli TCP/IP. Atëherë, të ju sjell ilustrimin për cilin e përmenda pak më parë, në mënyrë që ju të keni në konsiderat tashmë se çfarë çen ka ky procesi e enkapsulimit. Procesi i enkapsulimit është procesi i paketimit të paketës. Vë thonën, që të marim të dhe tona, ti paketojmë në paketa dhe tashmë këto paketa ti transmitojmë tutje në për rjetin, qoftë rjetin lokal, qoftë rjetin e hapsirës së qytetit, apo dhe hapsirës së gjërë që kemi qytë ndryshë dhe shembulin me mirë i internetit. Atëherë kemi këtë. Themi se ju kemi në marë një letër, tashmë së fundë nuk për përdorën këto, për në të kaluarën janë përdorën më të madhe, dhe dëshroni të dërgoni një urim, një miku tuaj, dhe keni filluar, keni marrë dhe lapsin, dhe përshuni tash më letrën. Këtë letër, a keni vendosë në një zarf. Zarfit, i keni vën adresën e destinacionit nga brapa, si dhe adresën burim në pjesën balore. Kjo adresë është adresa juaj postare, nërsa kjo adresë adresa miku tuaj. Këtë letër pastaj e keni dërguar në zyron postare, Dhe zyra e postare, pastaj, për mes automjetit, a për cilë tutje, deri tek zyra postare e cila ndodhet në lokalitetin ku ndodhet dhe miku juaj. Pra, kjo vetur ka rritë tashmë në destinacion. zbraze tashmë të gjitha uh, letrat dhe materialet e tjera postare që mund të kene arrit në këtë lokalitet, dhe aty në punësit të identifikojnë këtë letër, dhe tash me ndajnë në sirtarët e lokalitetet vëse lagjëve si i kanë të ndara në atë qytet. Pra ai kanë identifikuar letërën, dhe letra pastaj për cilë të tutje, dhe të shtëpia apo apartamenti, i mikut tuaj, dhe a i ajo, tash me merë letrën tuaj, duke hapur plikon dhe letëzuar. Pra, nëse mund të vreni këtë form të komunikimit, atëre nuk i keni të vështirë që ta kuptoni se qëfar ndodhë sa herë që neve komunikojmë me një komiter në internet. Pra, kur nga komiteri jonë, komunikojmë me një web server ose me një mik tonin a, në ato porositë të çastit ose të, në kohën reale, komunikimin në kohën reale, çfarë ndot ka realisht në formatin e komunikimit. Pra, kthehem brapa dhe ajo që shpjegova pak më parë për modelin OSI dhe çfarë aktivitetesh ndodheshin në shtresat e këtij modeli të komunikimit nuk do da keni problem që ta kuptoni atëherë se si realisht po realizoka një komunikim i dy komiterve në internet. Këtu dhe do të konkludojmë këtë pjesë të këtim simit, me shpresë ju ka pëlqyër këj prezentim, ju falendrojmë për vëmenjën tuaj. Për shëndetje!